gjithmonë shumë interesante e gara në Shtetet e Bashkuara, por mendoj se kësaj here ka edhe veçantinë e saj, ka shumë hera të para që ndodhin në këtë garë. Pa dyshim, është dhe gjë që është interesante dhe besoj për publikun është se është një ripërsëritje e garës së vitit 2020 në Thojza, për shkak se republikanët ende nuk e kanë të nominuarin e tyre, por diferenca e madhe që ka zoti Trump me ndjekësit e tij, me kandidatët e tjerë në primaret republikane tregon dhe para thot deri më tani një ripërsëritje të asaj betaje, një betejë që u krye në kushte jo normale për shkak të pandemisë COVID, që përcaktoi një shkallë të madhe dhe masat që ndërmorën nga qeveria e tashme dhe administrata e zotit Trump, dhe që reflektuan padyshim edhe në mënyrën se si votuesit amerikan i vendosën në fund të ditës në kutitë e votimit, por tashmë vijmë edhe në kuadër të një të zhvillimeve ndërkombëtare të cilat janë tetë të rëndësishme. Kemi një luftë në zemër të Europës, e cila padyshim luan një rol të madhë në mënyrën se si shikon Shtetet e Bashkuara rolin e saj në botë, se si shikon rolin e saj si protektore garancisë dhe garantore e sigurisë në Europë, dhe padyshim si aliatë më e madhe që përfaqëson NATO-n. Kështu që ka zhvillime dhe ka një sër teknikalitete që janë ndryshe nga 2020, por gjithsesi interesi i një përballje përsëri ndërmjet Trump dhe Biden është i madh. Ne të gjithë kemi qenë dëshmitar të mënyrës se si zoti Trump ju përqas aliatëve tradicional, aliatëve në NATO, mënyra se si ai reagonte ndaj tyre, por edhe një kënaqësi e madhe të gjithë liderëve kur fitoi Joe Biden, ishte një reagim i menjëhershëm i të gjithëve. Sa ndikon çështja në politikën e jashtme, marrëdhënia, lufta në Ukrainë, tek perceptimi që qytetarët amerikan kanë për presidentin e tyre të ardhshëm? Mendoj se nuk ndikon shumë në vetvete në preferencat e votuesve amerikanë. Çështjet kryesore dhe dominuese në vendimet elektorale në Amerikë përgjithsisht janë çështjet e brendshme, çështjet ekonomike, çështjet kulturore dhe problematikat e ndryshme sociale me cilat hasen amerikanët në përditshmërinë e tyre, dhe në masë më të madhe vendosin shumë pak në lidhje me politikën e jashtme. Ka një sër votueshi të cilët janë më besnik ndaj një kauze të caktuar dhe përgjithsisht ata mund të priren të votojnë bazuar mbi qëndrimet e kandidatëve në raport me një çështje ndërkombëtare, me një politikë të jashtme specifike të Shtetet Bashkuara, po përgjithsisht janë çështjet e brendshme të cilat dominojnë preferencat e votuesve dhe normalisht edhe në anketimet e ndryshme listohen si shqetësimet kryesore dhe faktorët kryesor përcaktues. E kuptoj, mosha e presidentit Biden shfaqet të herë pas hershme të tij të pavullnetshme, duhet thënë, në lëvizje, në reagime, në deklarata, e penalizojnë pak përballë sfidantit apo në sytë amerikanëve? Mendoj se ka një shqetësim në pavullsinë e gjerë amerikane, duke marrë parasysh që është aktualisht dhe presidenti më i vjetër në detyrë, dhe padyshim nëse do të rizgjidhej në zgjedhjet e vitit 2024, do të ishte edhe më i vjetri që merr që zgjidhet për të dytë, më i vjetri që merr detyrën në atë vit, dhe për një sër shkaqesh edhe për vetë mënyrën se si e ka propaganduar zoti Trump dhe kundërshtarët e tjerë të zotit Biden, duke bërë moshën si një faktor përcaktues, normal që rezonon deri diku në popullsinë gjerë amerikane, por vlen theksohet që dhe kandidatët e tjerë, zoti Trump në vetvete është vetëm 2-3 vjet më i ri se zoti Biden, kështu që nuk ka diferencë të madhe moshore, dhe janë kandidatë të tjerë republikanë si zonja Haley për shembull, ambasadorja në OKB, e cila e ka bërë moshën si faktor për të dy kandidatë, dhe për zotin Trump dhe për zotin Biden. Në fund të ditës besoj se në vitin 2024 do të jenë politikat që do të dhe platforma që do të prezantojnë kandidatët më përcaktuese, dhe në vetvete do të jenë edhe faktorë të ndryshëm, tregues të ndryshëm ekonomik, tregues të ndryshëm social, të cilët do të jenë përcaktues për votën e vitit 2024, më shumë se sa vetë mosha e kandidatëve.